sunt Andanim ga gaburisa, este nu mă pălceni în ata sinieras, ata e traitor ni shum keq arbian, kush nën do me thën nuk do që t'i api fëmis gji, dhe mos ta mbaj fëmin e vet, njëri u me zi shpret, kur e ka nën muaj në bark fëmijën, fëmijën që ta shikoj me sy, ajo nuk e pa vajzë, nuk e a jep të asë në dorë vajzës. Jo, e keni bashkëshortin? Po, e kam edhe burin, po burin më shlodhur shumë zoti Artit. Edhe, kemi 2 vjet e gjysmë. Edhe di po si baba nuk do isha lodhur asnjë muaj. Në përgjithësi. Dhe më fal. Do ta kisha marr vajzën në shtëpi dhe nuk do ta lija pas të parit të bënte të dytin dhe të tretin. Më kanë marrë në shtëpi, më kanë marrë me gjitha të mirat, ama jo, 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 jo. Veç për atë fëmijëve. Një minutë pak. Jam kthyer. Po pse ti e lindë fëmijën e parë? Po. Dhe tani ti e pe se çfarë ndodhte në atë familje dhe edhe të dytin, edhe të tretin bëri që të kishin fatin e të parit. Pa. Tani pse? Pse prindrit lejuan këtë gjë? Më fal zoti Ardit, ti ke shumë drejt të thuash, po ne çdo gjë kemi bër për këtë vajzë. Mori vesh burri që këta e trajtoni keq dhe vajti bëri denoncim në polici. Dhe vajti policia atje, po vajzën ma kishte kërcënuar i shoqi. Po, e vërtet. E kishte kërcënuar. Që të deklaroj të them që nuk kam gjë, as me burrin, as me vjerrit, se për ndryshe vajzës se shikon më me sy, më tha. Po mirë, pse bëre fëmijë tjetër është pyetja ime. Dhe duna do vazhdoj të ty, më tha mua, po fe në gjë kundra mia. Arbiana, pse bëre fëmijë tjetër, pyetja ime. Se një njeri që kërcënohet, që nuk shef fëmijën e tjerë tjerë, nuk bën dhe 2 fëmijë të tjerë, ata si i bëre? Ato Ardit mund të them se janë punë të Zotit. E ke parasysh? Se ne mendonim, do më thonë të bënim me një fëmijë, me 2, ama jo në këtë formë. E ke parasysh? E di. Unë jam dakord me ty që thua jam punë të Zotit, sepse çdo gjë e bën Zoti. Po. Por ti vet, e kupton, nuk paten në një moment fuqinë që ti thoshe, okay, ti po më kërcënon, unë dori, po të mos bëj dhe 2 fëmijë të tjerë, se ti po vuan, ti nuk po i shikon ata. Apo jo? Po. Zoti Ardit, më fal. Po vajza ime do më thën donde të ndash nga ai, pa ai mbante fëmin peng, dhe për hatër të fëmive u këthy e prap atie. Të kuptova, po për atë më falë, okej, okay, atëre keni ndërmën të bërni dhe të katërtin? Ja. Ja. Atëre, këtë jo, pse nuk ma thua që kur linde të parin, dhe të kitë dytit kështë thënë jo. Kjo është pytja ime. Mirë ndodhi edhe me të dytin. Pa. Dakor. Po të tretin pse? Pra janë bërë shumë shpejt fëmijët, Arbiana. Po, dhe kjo është çudia e të gjithë ne dhe kjo si në. Po, ti pra, juve si në. Fëmijët ja i ka krye vitit. I ka ai bante peng fëmijën tjetër, edhe kjo kthehesh që për hatër të fëmis kthehesh në atë shtëpi. Po. Kjo është e vërtetë. Ka ngel shtazan shumë shpesh, pra, ka ngel shtazan shumë shpesh. Po, Arbiana. Pra, krye vitit, pra se si ka lënë as për t'i dhënë çifmit, as parit, as dytit. Elbete se gruaja kur si e gjithmis ngelet shtazan. Është një diçka e vërtet. Dhe unë i thash kësaj vajze, mos sik më të ata njerës. Do ati japë thot një mundësi prapë që të bashkohem. Më fa do t'i ardit, po kisha 2 vjetë. Vera i fundi që nuk e dia, nuk e dia këtë që... E në fundit të ardit, unë i thash nuk e dia këtë që kur nuk i jep në na gjithmis më betë ka shtazan. Nuk e dia këtë. Po, kështu thuhet nga mjekësia që nëse ti shkëput fëmijën nga gjiri, pastaj biologjikisht femra kthehet normalisht edhe mundet që të ngel shtazan sërish dhe kjo ka ndodhur në fakt shumë shpesh. Por që është e lidhur kjo detyrimisht me gjirin, këto janë gjëra tani të cilat nuk mund t'i themi këtu me vërtetësi, edhe punë e Zotit.